Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Jeni gjumash, kini kujdes, rezikojni të vuani nga këto së mundje. Sasia e rekomanduar e gjumit për të rriturit është deri në tetor në natë. Duke fjetur më shumë se kaqë, rritet të rezdiku edhe i vdekjes, edhe i sëmundjeve kardiovaskulare, thot një studim global. Duke partë të dhënat nga 21 vënde në 7 rajone, ekipi hulum tues zbuloj se njërëzit që flinin më shumë se kufiri i vendosur prej 8 orësh rristin e reziku në problemeve madhore kardiovaskulare si që është goditja, e zemrës ose dështimi i zemrës si e dhe vdekja deri në 21%. Por, një arstu e mundshme për këtë mund të jetë se gjumashët para prakisht mund të kenë problemet të caktuara shëndetësore të cilat i bëjnë ata të flenë më gjatë, shpjegojnë autorët e studimit. Ekipi u dhe gjithashtu identifikoj një rezik në rritje, nga personat të cilët flinin ditën. Studimet e më parshme në lidhe me këtë tem u zhvilluan kryesisht në Amerikën e Veriut, Evropë dhe Japoni. Studimi i ri sjell një pamje globale, por gjetjet janë ende në vëzhgim, që do të thotë se shkaku i problemeve të zemrës dhe rreziqeve të cilat përbëhen nga vdekja mbetet i panjohur Gjithashtu, ju duhet të dini se nëse ju pëlqen të fleni shumë, sidomos mëngjesin e së dielave, nga kërkime të rezulton se të flesh më shumë gjumë edhe vetëm gjatë fundjavave i bën një dëm të madh shëndetit tënd. Të gjithë e dimë se të flesh pak orë gjumë është e dëmshme, por edhe të flesh më tepër orë është po aq e dëmshme. Disa nga efektet negative të fjetjes së tepërt ju mund t'i gjeni në këtë video. Shtim në pesh, Fjetja e tepërt ka një ndikim të fuqishëm në mënyrën se si trupi i grumbullon dhe i humbet yndyrat. Në një studim të zgjatur në ko u arrit në përfundimin se në periudhën 6 vjeqare që ata flinin Bi djetor, gjatë natës kishin 21% më shumë mundësi që të bëheshin obez dhe gjithashtu djeta apo ushtrimet fizike nuk kishin asë një ndikim në lidhjen që u vërtetua mi disë në dhe gjumit të tepërt. Dhimbje koke Fjetja e zgjatur mundë që t'ju japë dhimbje koke dhe gjithashtu migrenë Ky fenomen i njohur si për shembull dhimbje koke dhe migren, ky fenomen gjithashtu besohet se shkaktohet nga çrregullimi i sekretimit të disa neurotransmetuesve në tru, si që është dhe serotonina, gjithashtu për gjatë ditës, stigurojnë vështirësi në fjetjen gjatë natës dhe shoqërohen me dhimbje koke. Dhimbje shpine Nësë dhe vuani nga dhimbja e shpinës, fjetja e zgjatur mund t'ju arëndoj dhimbjen që keni. Fjetja për orë të tëra stiguron kur muskulare dhe shtonë në dhimbjen. Mje këtë rekomendojnë që pacientët me dhimbje shpine të flenë aqë sa duhet dhe të jenë sa ma aktiv për gjatë gjithë ditës. Plakje të parakoshme Fjetja e zgjatur shkakton plake të shpejt të trurit, si do mos të këtë rriturit të shpenzuarit e më shumë orve në gjumë, ka treguar se plak trurin minimalisht 2 vjetë më shpejt. Kjo gjë facet me ullje të përqëndrimit të kujtesës dhe të ullje sa aftësive për të realizuar aktivitetet e përdiqme si edhe me rritje të riskut për zhvillimin e sëmundjeve mendore neurodegenerative. Sëmundje të zemrës dhe të trurit Studimet se të flesh nëndë dhe në një orë që do natë ke një risk 28% më të lartë për zhvillimin e sëmundjeve të zemrës dhe një risk prej 34% më të lartë për vdekje nga komplikacionet të këtyre së mundjeve. Nga ana tjetër, orët e shumë të atë gjumit, shtojnë edhe nivellet e sheqerit në gjak. Së bashku me jetën sedentare dhe shtim në peshë, shtojnë edhe rezdiku për zhvillimin e diabetit melit tip 2. Depresioni Shqetësimet në gjumë, depresioni, thuet se shkojnë paralelisht me njëri tjetrin. Mirë po thuet se edhe fjetja e te për të ka një ndikim negativ në këta aspekt. Ata që flenë bidjetor, gjdo natë, janë më të predispozuar për të prekur nga depresioni se ata që flenë në sasin e duhur. Stabilizimi i orove të gjumit është i rekomanduar për të reduktuar simptomat e depresionit në këtë rast. Lodhje e vazhdueshme, periudat të gjatët të shpenzuara në shtrat janë të lidhura me lodhje e vazhdueshme dhe jo me gjumë të qetë. Lodhje ditore ka një ndikim negativ në të gjitha aspektet e jetës dhe ajo përkeqëson humorin ton, u laftës tit, kognitive, si edhe shtonë në rezikun për aksidente si dëmost në kushtet e drejtimit auto mjetit ullje e fertilitetit, shumë hormone në të cilat dhe ato të riprodhimit i nështrohet një ritmi, sirka djanë gjatë gjumi dhe zgjimit, femra të cilat flenë më të për orë gjumi, ndërko të cilat janë në ndjekje të një terapive për fertilizim in vitro, kanë 23% më pak shanse për të mbetur shtatë zëmë se sa ato të cilat flenë në normalisht. Një efekti tilë, është pëthues dhe i barabart me atët të femrave që flinin më pak se 6 orë gjatë natës. Vdekje Së mundit epidemiologike kanë të reguar një lidhje të fort midis fjetjes të tepërt dhe vdekjes të parakoshme, edhe pse shkaku kryesor është i panjohur kërkuesit flasin për rritjen e niveleve të inflamacionit, së bashku me shtimin e rezikut për së mundje të zemrës, diabetit dhe obezitetit si faktor risku. Nëse keni vërejtur se ju duhen më shumë se nëndë orë gjumë për të ndjerë të pushuar, kjo mund të jetë një shenjë se ju vuani nga një problem shëndetsor si do mos nëse keni rënë për të fjetur në vëndet të paparashikueshme dhe në kohë të paparashikueshme. Kjo është arstueja pëse është të të shikoni pak më thellë shkaku në orëve të gjata të gjumit, në shumicën e rasteve, gjumi i tepërt, neglizhohet pas të shumica mendojnë se kjo është për shkak të orëve të gjata të punës, por duke mos të kushtuar vëmëndje kësaj, mundet që të qoj në i njërimin e disa problemeve të cilat vërtet mund të kenë efekta ansore të këqia. Mund të vuani nga hipersomnia e kunder taj pa gjumësis, kjo është një gjëndje njohur për rritjen e kohës së gjumit gjatë natës ose ditës. Në fakt, vuajtja nga kjo gjëndje mund të thotë gjithashtu, që keni përgjumje gjatë ditës edhe kur flini më shumë se sa sasia rekomanduar, me shumë gjasa mund të ndjeni të lodhur dhe të raskapitur. Zemra juaj mundet që të jetë shkaku, një nga shkacet të të cilat vuani nga kjo së mundje e lidhër me zemrën mund të jetë edhe gjumi i tepërt. Kjo përfshin për gjumje edhe gjatë ditës. Duhet të konsideroni kontrolin e tiroides tuaj. uaj. dy loje të qështjeve të tiroides, të cilat ndikojnë në gjumë, dërsa njëra për tyre shkakton pa gjumësti, tjetra shkakton gjithashtu gjumë të tepër dhe ndjenjën e të qënurit të lodhur gjatë gjithë kohës. Nëse doni të dëgjoni video tona, që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, njuftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falimin deri që e pat video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, falimin derit.